Mirë kthehemi në studio në përfundim edhe të kësaj sfide të dytë që uli si pari në ndeshjeve për sot janë tre të tjera që do të zaurojnë edhe javën e fundit fazës tretë në Abisnet Superiore. Gnatia mbetet e para pas tre fazave, me jetë Tirana shpëton në frymën e fundit. Në frymën e fundit gjen kualifikimin edhe në Kupën e Shqipërisë në sekondat e fundit e njëta që ndodhe sot po në Elbasan, po përballë Gnatias, falë edhe 11 metrësh të shndruar në gol nga Abaza. Jam në studio me Ardi Beharin dhe Nevil Deden. Do të ndalemi të flasim pikërisht për këtë ndeshje që gjithsesi përpos a kishte diferenca në fushë dhe a ishte rezultati drejt i fushës. Besoj më shumë se barazim nuk meritonte asnjë. Dy skuadra që në gjykimin tim shumë të kujdesme. Kujdesi të pruar të thënë disa momente. Mundoheshin në mbronin kërës kishin topi me blok të ullët. Të tova pjesë të dytë e Gnatia të nëtojë ndrojë edhe vendosje. Po? Të nëtojë të bënd të një qift Ibrahim Aglu dhe Montenegro. I arriti falë një pakutisi në mbrojtje të Tiranës, të Shënonin. Ishin dy momente delikate në mbrojtjen e Tiranës, që ishin flagrante, të dyja në pjesën e dytë, 1:28 dhe shënimi i golit. Në zotrim tove besoj që me fushën e Tiranës punoi më mirë se Gnatias, deri në momentin që tetova u mundua të ndërhynte, po prapë nuk ose i dha në një epërsi shumë madhe. Ndoshta cilësia dhe cilëtia dy tre individëve të Gnatias e çoi ndeshjen në favor të tyre. Mendoj që fizikisht Tirana vuajti më shumë se sa Gnatia realisht, edhe më ardhin po diskutonin kur shikonin ndeshjen. Sepse Gnatia ka mundësi për të ndërhyrë, ndërsa Tirana në krahun tjetër. Duhet të ketë më shumë besim edhe ke ata që kanë stol, sepse u kualifikimin e mori dhe me Jakun, po? Në fushë me të utën. Kështu që për të freskuar skuadrën, sa u detyrua pastaj Deliu kërkoi zëvendësim minutat e fundit. Në gjykimin tim nuk vodhi asnjëra asgjë, kaq dhan kaq merituan. Kaq dhan kaq merituan Ardi. Po për ta vazhduar aty ku e la Nevili, ishte një ndeshje sidomos për Egnatin një ndeshje atipike për të. Pse? Në ça aspekti e them këtë? Sepse nuk e kisha parë, rallera kam parë Egnatin ta pres një kundështar të me blok të mesëm dhe të ulët. Ti jap një kundështari iniciativën për ta luajtur topin, sepse në kohën më të madhe Tirana mbizotroi topin, e kishte topin në zotrim dhe vinte shumë kollaj deri te zona e ndërtimit të aksionit të saj për të shkuar te finalizimi dhe për të shfrytzuar cilësitë në maksimum cilësitë e lojtarëve që ka lart Tirana. Dhe atipike për një shkak tjetër sepse është mbajtur Fernando, sidomos në 4-2-3-1-shin, Fernando zbriste në treshe, bënde treshen me 200 mbrojtës, zbriste Majtas, duke u ngritur Ndreca, dhe Gjërsia siguroje me Ndrecen, por gjendej direkt me pas diagonal të Malotës, gjë që në pak ndeshje, ose në kujtesën time nuk ka ndodhur në njerë të Egnatia. Ashtu si që kundër, mungesa e Zenullaut nuk i dha frymarrje manovrës në kratë djathë, dhe thellësia në gjysmë zonat kërkoj të kapej nga Fangaj, apo nga Ibrahimoj Glu në disa raste. Kështu që, prandaj them që ishte një ndeshje atipike për Egnatin. Nuk isha jo Egnatia që gjithmonë me çdo skuadër ka mbajtur topin në zotrim, ka krijuar raste në mënyrë të rrjedhshme. Ndryshoi situata në pjesën e dytë edhe me ndryshimin e sistemit, po edhe me futjen e Zenullaut, po sidomos me zhvendosjen e Fernandos lart që luante në pjesën nuk zbriste më poshtë, po themi në një 4-3-3 deri në momentin që u kthye në një 5-3-2 që liroi gjithë krahun e majt për Ndrecën dhe Ramaj në krah të djathtë që ishte gjithmonë me pjesëmarrje. Dhe për kundrejt kësaj Egnatie, një Tiranë që ishte që shfrytëzoi në maksimum gjitha ato mundësitë që ka Tirana, ishte një Tiranë që kishte rotacion të vazhdueshëm te treshja mbas Nikçit. Nuk jepnin pika referimi, ishte një Tiranë që edhe pse nuk prodhoi shumë raste gjatë 90 minutit, por minutat e fundit me ndryrjen e trajnerit, bëri që edhe me kalimin e Lulajt në fakt në pjesën e lartë që të kishte një pikë referimi më të lartë, bëri atë përshtjellim në zonë ku fitoi edhe penaltin, i cila i dha edhe një pikë që nuk e di sa e mjaftueshme është në Tiranë në këtë situatë, por le të jetë një pikë morali
për dhe të shpërblet për atë që dha në fushën e lojës. Nëse Ardi pranon duke argumentuar siç e dëgjuam për pjesën atipike të kësaj skuadre, do ta pyesim dhe Ignatin ose më saktë në rafshin teknik, më mirë se ju kush mund ta pyes, atëherë më lindet drejta të them që vazhdon të testoj taktikisht ekipin. Ardi konstatimet i ka gjitha korrekte, unë jam dakord, sepse atipike për Ignatin është sidomos pjesa e parë shumë pasime gabim. Me një lëvizje topi shumë nga dalte dhe me atë diagonalin e gjatë. Ndoshta ishte strategjia e topës për të goditur kundërshtarin në disa pika ku vuan, në prapa shpinën e Oxhallarit apo dhe të Përgjonit, duke marrë parasysh që Përgjoni konsumon metra dhe energji pa fund, sepse është i detyruar shtyr gjithkohë përpara. Ignatia, unë nuk mendoj që po teston, Ignatia do të binte që Ibrahimoglu do e bëjë 10-in apo jo, por edhe një gjë që rrallë herë shohim, Ardi e prepu, Aleksi, e vërtet që pjesë të parë ndimoje ishte çift me Fernando, po duhet të marrë parasysh edhe cilësitë që ka Fernando. I jep më shumë bukuri lojës, po edhe i jep një qëndrueshmëri më të madhe taktike e skuadrës kur ai luan në pozicionin 8 sesa në pozicionin 6. Dhe duke pasur një forcë më pak në të dy fazat, sepse Fernando më pak mbron, po edhe kur është shumë poshtë, nuk ka rendiment në duhur për në ndërtimin e aksione, këto janë atipike për Ignatin. Ka kualitet brënda, kjo është e vërtet, pavarësisht gabimit që bëri Gjemali në rastin e penaltis, munges, për mua për qëndrimi, se po të shohësh edhe nisje e aksionit janë, janë tre lojtarët e Ignatis, tek mezi fushës, pra janë tre kundër tre atje, ku fare mirë më manajon dhe më mirë ato sekonda, apo minuta. Është për të parë forma e Zenullaut, në shkuptim, se derisa te topa nuk e ka hedhë në fushë, do të thotë që mund të këtë pas një shqetësim fizik ose ka probleme energjish. Mirë, shkojmë me Julin, kemi gati, e shofë me Erbim Fagun, trenerin e Tiranës. Po, Jul? Po, Gert, jam me trenerin Fagu. Një barazim në fund të ndeshje, si shtë kjo rezultati drejti fushës sot? Me thënë drejten, ashtu si u zhvillua ndeshja, ne kishim më shumë me përsi, do të thoja, si zhvillim në lojës, por edhe apsirë nuk është e lamë shumë, përveç momentit golit që ishte pak, nuk e disë sekans, nuk e mbajmë në taman, po mendoj ka qenë gabimi vetëm që kemi bërë këtë ndeshje dhe unë dëshkumë. Mendojnë që ka ndikuar lodhja fizike që Tirana kishte në kupë këto ditë në përgatitjen sot të ndeshje? Me thënë drejten, nuk është e pash ndonjë një rënje fizike për gjatë 90 minutit, pasi kishim kontrol ndeshjet gjatë gjithë kohës, por, si që thash, një moment ishte dhe undëshkuam. Mos harrojmë që luanim kundër Ignatjes, skuadër që është vend parë, dhe ka kualitete. Kështu që mendoj që base dhe kjo është rezultati me drejtë. Ok, Neville. Studio. Fagu, unë duhet komplimentoj për mënyrën se si qarkullua topin apo dhe si tentonit ndërtonit. Por pyetja ime është thjesht dhe direkte. Nuk bëjnë dot diferencën në shumë nisit shpejta si Abaze, si Latifi apo edhe Patrik bashkë me Nikki. Kënë dhe një shpjegim, sepse janë lojtarë shpejta. Nuk e dëgjova edhe njërë? Edhe njërë, po, edhe njërë pyetja në vitë këtën, po. Komplimenta për zotrim në topit edhe mënyrën se si interpretuan si dhe mos me sfusha ju. Por, më rezulton që në shumë situata, si dhe mos situata një kundër një me mbrojtësin e fundit, si Latifi, si Abazaj, po edhe Nikshi, nuk bënë do të diferencen. Êshtë vetëm qështje fizike, apo është dhe qështje psikologike lojtarve që faqin në këtë fund? Këtë drejt, pasi këtë gjë kemi punuar dhe gjatë këtyre ditve, por edhe më përpara. Por në base mund tjetë dhe lodhje fizike nga ndeshja e kupës. Dhe në base mund tjetë kjo. Pasi e kemi punuar atë pjesë, por nuk e bëm ashtu si duhet. Edhe një pyetje të vogël. Po. Fagu, të lutem. Mund të freskoje, ndoshta ti e di më mirë se ti i prek me dorë lojtarët. Nuk është korrekte pyetja, po të paktën kur e shoh nga ekrani, po nga shka stadiumi, jam më i ftohtë dhe them, mundet dikush tjetër të hynte, sepse Serenin për aq minuta se e futët, ju dha një impuls, dhe më thënë, kishte pak vertikalizim më shumë skuadra, ndoshta mund të kishte edhe zgjidhje tjera.
mos e merr për por, për tendencë. Jo, s'kam, nuk ka fare tendencë. Pasi ti jam realist, un kisha të tjera zëvendësime në mendje për të bërë, por pas momentit që psuam golin, na ndryshoi komplet situata dhe u munduam që të lozni me topat gjatë, pra me topat direkt nga mbrojtja, ashtu si bëm edhe si erdhe rrjedhoja e penaltisë. Por sigurisht, siç u thash, kisha tjetër plan kok, por siç e ka futbolli, ndryshojnë shumë situata. Ardi. Fagu, edhe unë duhet i bashkojmë Nevilit për të komplimentuar, sepse ishte një ndeshje që ishte jashtë pritshmërive të mia personale para ndeshjes, nuk e prisja kështu Tiranën të sillej në këtë mënyrë, të zotronte gjithë kohës topin, edhe pse ishte një top i zotruar nga fusha e falur e Egnatias, në mënyra se si Egnatia zgjodhi të luante me Juve, dhe ishte edhe një nga ato pengesat për rinisjen e shpejt, mungesën e rinisjeve të shpejta, sepse Egnatia ishte kompakte me blok të mesëm dhe të ulët. Pyetja ime dhe konstatimi është i drejtë që sidomos penaltia erdhi si shkak i ndryshimit të sistemit nga ana juaj, si shkak i kalimit të lulajt si një pikë referimi më lart atje dhe kërkimit të aksioneve me top direkt, me top të gjatë te zona e kundështarit. Pyetja ime konsiston në faktin, a nuk mund të bëj pak më shpejt ky lloj ndryshimi, sepse ju kujtoj që golin Egnatia e ka bërë në minutën 74, 75 besoj. Mbase edhe mund ta kishim bërë pak më shpejt, por gjithmonë duke i qëndruar fanatik rreshtimit që kishim nisur lojën, pasi mendonim që ashtu mund t'i godisim, por e pam që ishe e pamundur dhe e bëm pak si vonë televizje. Më falë, Fagu, lutem, edhe një gjysë pytje. Du të më shuash kur edhe, qa pishmanliku ke sot, kështu si pasi mbaroj lojët, e një me këte interpretim që të bëri skuadë? Pishmanlik vetëm 3 pikët, asgjë tjetër. Qa mund të bënin çunat më mirë për ty? Çunat për mendimin tim sot kam bërë maksimumin, përveç mendoj që mund dhe duhet ishim pak më të qetë në momentin e fundit, në pasimin e fundit, kur dilnim në zonën e Egnatias. Dhe për të mbyllur, Fagu, kjo, le themi, në këtë kontingent që ke, me këtë do të përballosh, si janë kushtet e rikuperimit për lojtarët e tjerë, apo në këtë kontingent do të përballosh deri në fund për të arritur objektivat që Tirana ka? Ditën e martë besoj që do kthehet Najdovski me skuadrën, Meta është akoma në fazë rikuperimi, dhe pjesa tjetër është okej. Okej, mirë, faleminderit Fagu, suksese, kthehemi në studio, natyrisht pyetja e pa qëllim në faktin që edhe pse kishte një lloj shlacioni, edhe çanta nuk e evidentonte lodhjen e kupës, më pas i dukej që në kupa dha disa refleksione. Realisht reflektojnë lojë, Ardi? Jo, unë nuk pash lodhje fizike të Tirana. Edhe është e vërtet ajo që Fagu tha, kanë bërë shumë pak gabime në mbrojtje, dhe një nga ato gabime të mbrojtje u ndëshkuan edhe me gol. Por nuk vura re, sepse edhe Egnatia nuk i vuri shumë në presion. Në qofë se Egnatia do të sulmon të lartë, po themi, do mbron të lartë, bënda impresion ultraofensiv, edhe energjit e Tiranës do ishin më të shumë të argjuara dhe vështirësia do ishte akoma me madhe. Dhe aty mund të hyndin pak në loj edhe gjendja fizike e lojtarve, shpenzimet e energjive që kam bërë në ndeshjet e kaluara. Por nuk e pash këtë gjë, sepse ishin irracional, nuk është se e të pruan me mbajtjen e topi, por kanë qarkulluar shumë mirë, kanë bërë levizje racionale dhe të sakta, sidomos të rotacionet të treshja e sulmusve, që janë tre lojtarë me eksperiencë shumë të madhe, me cilësi shumë të mira. Si të qoftë, në kraun tjetër, Nevilu shpërdorua më shumë, apo nuk ishte... Nuk besoj, se nuk ndërtua i shumë. Nuk ndërtua i shumë. Ja. Mbaj mënd një rastë të spadiut që ishte më shumë se sa fatal. Dekord. Unë e përmënda, minuta 28. Po unë ishën dhe 2-3 situata shumë të rezikshme, po të Egnatias me dalit, me nisi me top gjatë, pas shpinën sidomos të qëndrës majtë, o zxellarit dhe përgjonit, ku god diti njerë fanga, mos ka bete njerë Ibrahimoglu. Por unë mendoj që nuk ndërtua shumë.
Dhe në momentin kur nuk ndërtohet shumë, sepse u bazua gjithë loja më shumë tek zona 2, zotrimi dëndurit topit, nëse për mua Ignatia kishte zgjedhur ta godiste në prapashpinën e Oxhallarit, se sa ja dolën pastaj të shohim edhe të pyesim edhe trajnerin të topit. Mirë, marrim përgjigjet edhe nëpërmjet trajnerit e Ignatia, se të lirë Tetova e kemi me Jul Kapajn. Po Jul, ecim. Po Gert, këtu me Tetovën jam. Tetova, një barazim nga ato të minutave të fundit, sidomos në shtesë që dhëm shumë. Keni kontestime për penaltin? Patjetër, patjetër që kam. Nuk është i drejtë rezultati. Në ekipi ime ka fituar Neshin. Lojtari ka marrë topin me dorë kur ka hyrë brenda. Kështu që mendoj që është e padrejtë. Edhe pjesën e parë, ndërhyrja e Oxhallarit ndaj Montës është penalti. Unë mendoj që kemi punë me pregjën tani. Patjetër, unë menimin e bujarit du të parin, të më thotë, është apo s'është. Në kamera jonë që ne filmojmë Neshit, është marrë topin me dorë. Në lojtari Tiranës. Tetova, bujarin do ta kemi në mbrëmje në emisionin qendror, nuk është sot. Natyrisht do ta kesh parë edhe vet, edhe do t'jap gjithë hapësirën dhe në mbrëmje, do t'i përcjellim nëpërmjet bujarit. Sot jemi vetëm me Ardin dhe me Nevilin në rafshin teknik. Megjithatë, ju theksuat që Ignatia e fitoi ndeshjen. Pra nuk ishte rezultati drejt i fushës barazimi. Absolutisht, absolutisht, ja. Ekipi ime ka fituar Neshin sot. Mirë, Ardi. Tetova, unë do isha shumë kurios ta dija në qa aspekti e ka fituar Neshin sot e Ignatia. Në topi në zotrim, në raste, në qa aspekti? Jo, loj episodesh. Në pjesën e parë një loj e barabartë, të dy ekipe të rrinin ekuilibër gjatë gjithë kohës tek një e dyta vetë. Besoj që pjesën e dytë po t'ishte shënuar i goli Spajiut, që e nxori jashtë, mendoj që do të kishte tjetër rrjell loja. Ishim të kujdesshëm, sepse e dinim se do ishte një ndeshje e vështirë, është një nga ato ndeshjet që i ngjan në Final Four-it, pak a shumë, dhe gjithmonë nuk donim të lënim hapësira. Po, Nevil. Trajner, përshëndetje, normal që mërzitesh kur merret golin në fund fare. Sot ishe shumë i kujdesshëm dhe shumë pragmatist, edhe ti edhe kundërshtari jot që kishe përballë. Sa mund të bëjë ndryshe, jam kurios. Mendon që ishte gol Nevil? Nuk e di, nuk e kam pa dot me aq intensitet, jemi sinqert. Veprimi i mbrojtësit është i gabuar për mua. Nëse ka prekje tjetër pastaj përpara, kjo është histori tjetër. Edhe nëse lojtari nuk e ka prek topin me dorë, që do e shohim darke, lojtari i Tiranës është lidhur ke mbrojtësi janë. Ja, kjo është momentin, Tetova nuk din, ti nuk e ndjek, po ndërkaq ne e shohim këtë transmetim. Nuk është fushë, duhet ta mbulojmë ne do të diskutojmë pranë taktike. Okej, gjithsesi për ta hedhur për transparencë, do ta shohim dhe në mbrëmje me pregjën, po ndërkaq po e shohim edhe rastin me Movionetën. Nuk është pa mëmje Gerto. Jo, okej, në mbrëmje do ta shohim më qetë edhe ti edhe. Do të nisun ty. A? Do të tanisun ty. Do të tanisun ty se s'është pamja mirë. Si më, kjo është pamja e regjisë qendrore. Me gjithë më nisë, edhe pamjen të ndë, nuk ka problem. Po kjo është pamja e produksionit dhe e transmitimit ndeshjes. Kjo është transmituar. Po shumë mirë, nuk po... Shumë mirë, e di që është transmituar ndeshja. Po po them pamja së shumë mirë. Mirë, nuk është e qartë. Lojtari i Tiranës ka marrë topin me dorë. E pres edhe atë... Absolutisht. E pres do manisësh dhe... Absolutisht, do të ndjerësh në emision. Pa tjetër, do të ndjerësh në emision. Do të avë në emision, do bëjmë i komunikim Skype, ti jesh i bindur që asgjë, jo vetëm për Ignatian, po për çdo skuadër, nuk është e censuruar dhe e limituar për të transmetuar. Nëse kemi pyetje ti, e shoh që je i mërzitur shumë, po gjithsesi në krye jeni prapë, në krye të tre fazave, lirë 5 pikë diferencë, në pritje çdo bëj Vllaznia nesër. Nuk ka lidhje kjo pjesa. Mund vjen keq për çunat e mi. Vjen keq për djersa natyrë që ato bëjnë në fush, edhe s'ka pse. Dali një dhe dënoi skuadrën. Pardi, është era e parë që të shoh kaq shumë nervoz. Në gjithë të kampionat por edhe vjet. Me të drejtë. Tetova, nuk ka hiç njerëj fare të drejtën që e mërzitja se as e diskutojmë fare. Unë po diskutoj për një Ignatia që ka pasur hegemoni gjatë gjithë kampionatit. Një Ignatia që ka pasur mundësi të prodhoj futbol nga më të bukurit në kampionat. Një Ignatia që ka pasur mundësi edhe të eksperimentoj. Dhe pyetja ime është, me fillimin e lojës me 4-2-3-1-shin me Fernandon në çift me Alexin. Dhe shpenzimi 45 minutave me Fernandon poshtë që zbriste në treshe.
penalizoi pak në rendimentin e skuadrës e para. E dyta, gjendja e ndërimi lojës me lojë direkte nga Malota te Ndreca. E kishit zgjedhur për të shfrytzuar mungesën e Axhiut në krah djathtë dhe zëncimin e tij me Deliun, sepse në gjykimin tim dhe në kujtesën time nuk është kjo loja e Gnatjes. Jo, nuk është, por si që dim, Ardi, kur një ekip rrin tek një e dyta vet, është shumë vështirë depërtosh mes linjave, dhe ti si duhet kalosh gjithë linjat, pak me top diagonal ose me top vertikal në thellësi. Mendoj patëm 2-3 momente, por jo të konkretizueshme, pjesën e parë, por pjesën e dytë pastaj ndryshum manover në mënyrën e pressingut të pjesës lartë të sulmit ton, ndaj mbrojtjes kundërshtare, dhe mendoj, si që thash, me episode do ishin momentet para portës së Tiranës, sepse dhe ato e kishin përgatit shumë mirë neshe, nuk doshin të umshin. Jam dakord me juve. Faleminderit e Toma, suksese, është jemi në mbrëmje, faleminderit. Edhe pse në mbrëmje jemi, e pash për herë të parë më shumë se sa të nervozuar, edhe edhe njëherë tonit lutem, përpara se të kemi një tjetër komunikim me Julin, ky është momenti. Bujari nuk e kemi, po e shohim si mobil të hapur. Neville, edhe pse me të drejtë nuk është korrekte nga ana jon, po e shohim. Pamjet që janë këtu, mbrojtësit Xhamal e Gabon, se çfarë pamjet janë të tjera dhe kush e prekton me dorë, këtë duhet ta dalloj arbitrit ose ka gabuar në kozgjatjen e mbajtjes së dorës lidhur. Në kozgjatjen e mbajtjes së dorës së lidhur, sepse Tetova kishte një pretendim që merret topi me dorë nga le të themi. Tu, ky është momenti, unë nuk di se ç'a pamje mund të ketë Tetova, megjithatë e pres të mas sjelli dhe ta ri vëmë edhe atë. Kjo janë pamjet e transmetimit të ndeshjes. Dhe replay atje dhe në këto moment është gjykuar nga lata për 11 metrësh, ma di edhe është konvaliduar si rast nga sistemi VAR. Ky është momenti, me gjitha të, ka pamje më të mirë, tha Tetova, e pash më shumë se sa të nervozuar, në fund të fundit me një, okej. Qëllimi i misionit tuaj, Gert, me gjithë respektin për çdo kënd, është për analizuar teknikisht, taktikisht, psikologjikisht, është vetëm Bujari që mbulon atë pjesë. Okej, por ka dhe një diçka, Neville, e hodha jo pa qëllim, në një mënyrë tjetër, për çdo lloj tifozi, të çdo lloj ngjyre, mos thot e kishit pse se vut, e pavarësisht se Bujari nuk ishte, dhe të gjitha mobilat e ditës, paktën të dy ndeshjeve të sotme, do të transmetohen sonte në mbrëmje, nën fokusin dhe analizimin teknik të specialistit Bujar Pregja, sonte në mbrëmje në skaner. Sepse do të kemi ikone mjaftueshme, është zhvilluar vetëm dy ndeshje, dhe ku natyrisht kjo e sotmja sipas kontestimeve të trenerit e Gnatjas, nuk ishte penalti, pra për Tetovën unë e fitova ndeshjen. Sepse nervozizmi i Edlirit është edhe për faktin presion. Që jo, është për faktin që ai e ceku vet në intervistën e tij vlerësimin që i kishte bërë ndeshjes. Ishte një ndeshje me aromë Final Four-i, po themi, ka filluar ajo që ne tham para ndeshjeve, pjesa e konsolidimit të skuadrës me këtë lloj qëllimi. Dhe sigurisht kur një gjë nuk shkon ashtu siç duhet, pastaj ka edhe këto nervozizmat e tjera të pjesës mbas ndeshjes. Këto janë raste që ndodhin, po më duhet të pyes diçka tjetër, Nevil. Ju jeni të dy trajner, por me sa ka parë referohem në rastit fundit të Teutës, që nuk ishte penalti, po ishte fryma e fundit, sekonda e fundit. Nuk mundet, në sekondën e fundit ndodhi kjo që ndodhi, gjyqtari e gjykoi penalti dhe u dha penalti Barozi Tirana, po themi, në atë sekond kam përshtypjen që ka një angazhim përgjegjësie edhe te skuadra. Ta lësh për atë minutë dhe pastaj thuash që unë e humba, pavarësisht se si ishte rasti që ne e pam këtu, po me pregjën do ta. Në historinë e futbollit një jenë edhe situata të tila, edhe se kënë fundit, pa dhe në shtes, edhe kër i tjesh me një letar më pak, mund të arrisht të rikuperosh rezultatit. Futbollit e shatë ciklik dhe kryon situata nga më të çuditshme në fraksion sekondë. Rëndësishme është që duhet kuptojmë që Gnati e kështë ndeshin në dorë për mendimin tim. Me pragmatizmin edhe me ashtu si e kështë përgatit, pa edhe me levizit që bërin pjesë dytë, ndeshjen e kishin ndorë, sepse Tirana nuk kishte shumë opsione. Pra vetëm Çerenin hodhi në sulm, se s'kishte të zgjidhje tjera. Dhe Micin hodhi, pastaj në mbrojt. Dhe me një dëndësi aq të madhe lojtarësh, edhe Topit prej goditë dhe preket me kokë, pastaj bie disa herë në tokë, do të thotë që
diçka nuk shkon për qëndrimin. Nevil, më fal, ndër 5. Po ti kthemi te goli, skuadra e Ignatit ishte pa shkallëzuar. Ishte vetëm një linjë në, pris... në pjesën e fundit të aksionit dhe te Lulaj nuk ishte as kush që të kërcente me kokë apo të bënte presion te Lulaj. Kështu që nuk ka të bëjë minutë parë, minutë fundit me ka përballë Tiranën, Tirana që mund çdo gjë mund t'i vdes vetëm grinda deri në sekondën e fundit nuk i vdes. Kështu që janë episode që ndodhin, duhet të ishte ndërtuar më mirë, them unë, sidomos fundi i ndeshjes. E kisha parë për të partë tonë, megjithatë okay, në rregull, ndoshta nuk kishim para në tjetër nervoze, po shtohet, rritet presioni. Në vend parës gjithsesi, në pritje që do të bëj Vllaznia nesër, Vllaznia nëse fiton i afrohet me 2 pikë Gnatias, por është në vend parë edhe në përfundim të tre fazave. Natyrisht raste të tilla kontestime shkanë gjitha ekipet, ky është klasifikimi, Ignatia 51 pik, Partizani 26, së bashku me Vllaznin, Vllaznia ka ndeshjen pa konsumuar nesër në Korç, pra Skënderbeu poshtë 37, Tirana e Dinamo City me nga 36 pik, Laçi 30, Teuta 28, Elzen 26 dhe Kuksi 19 pik. Aty është Ignatia sërish në krye, por në një moment ndoshta më gjakftot, shikohet edhe pjesa se çfar është prodhuar. Madje, nëse unë nuk e kujtoj gabim, më korrigjoni, Fagu mbase pretendonte diçka më shumë, prodhuam diçka më shumë, tha edhe për mënyrën se si shkoi loja. Nëse unë kam gjuar gabim. Jo, nëse kam gjuar unë gabim apo ushtrim. Ka punuar një javë. Ka punuar një javë, është lodhë një javë, janë lodhë sportistët gjatë kësaj ndeshje dhe secili pretendon që me aq sa prodhoi mund merrte diçka më shumë. Po sepse episodet e vil, kujtoj Cereni këtu dhe më vjen mirë për Melsin që ka, më në fund arriti i kaloi gjithë ato vështirësitë e dëmtimeve, një lojtar i datindjes 2004 dhe një nga lojtarët ish antar i ekipeve tona kombëtare dhe i ka kaluar gjitha, dhe po kthejm në një rast, nëse flasim me episode, po dhe Çereni kishte një rast që e ka po, që e priti sheri me kokë. Pra, ajo ndeshje episodesh, nëse ti e çon ndeshjen për të matur pasaj bir llogari episodet, është tjetër histori. Nuk di nëse kemi Julin prap, me një komunikim me Elbasanin për të marrë ndonjë prej lojtarëve sa po të jetë gati, natyrisht do ta përcjellim, i ndoqim dy trajnerët aty ku Ignatia nuk shkoi më shumë, pa nuk kishte revansh dot. Është e ka hulur peshën e agresivitetit në vil kjo skuadër. Flasim për një skuadër që sa herë shohim kalendarin për çdo ekip kundërshtar themi u bu, tani Rogozhina. Unë mendoj që Ignatia nuk është ajo dy fazave të para. Aha. Me gjithë të periudhën unë do ta quaj me mirë kuptim çdo një do të thotë tranzicion, sepse bëri disa prova. Dhe në momentin që bëri disa prova, pritet që duam prapë kone vetë që ingrenazhet fillojnë edhe funksionojnë njëra me tjetër. Dhe po të kthehemi ke ndeshja, edhe shënimi i golit të Ignatias është një rast që gabon Tirana, nuk është se është me mbrojtjet vendosur ishin, gaboi individualisht Tirana, me mbrojtjet vendosur udo. Urdo si jemi, nuk është se ka pasur një, nuk është më ajo Ignatia që ti imponoi, ne nuk e di, ndoshta konstatoi un gabim. Jo, je korrekt, jam dakord, unë ta thashë fillimisht. Me ato manovrat e saj që ishin të pafundme edhe të ndryshme nga krau në krah. Sigurisht që vazhdon të jenë ato manovra, por me aktorët të ndryshëm, edhe funksionimi është i ndryshëm. Patjetër, si interpretimi çdo individi është i ndryshëm. Mirë, shkojmë me Julin përsëri, shoh me Kristal Abazajn. Juli, ecin. Po Gert, jam me Abazajn, autorin atë golit të shënuar me atë penalti aq të diskutueshme nga skuadra e Ignatias. Pyetja ime para, e ke prek topin me dorë? Jo, topin me dorë nuk kam prek, pasi unë futa trupin para mbrojtësit, mbrojtësit mi bisi, për dhe normalisht që kontakt mund të ketë pasaj mbrava, po që është penaltin e ato është. Pra, pretendimet e Ignatias për atë penalti nuk shëndrojnë? Po tani, lojtarët e Ignatias mund të thonë çdo gjë, pasi normalisht do ketë justifikime, por besoj që është penaltin e ato. Gjithsesi, keni bërë një ndeshje mjaftë mirë sot, një nga ato ndeshje që keni bërë mirë si në repartin e mbrojtjes të sulmit. Jeni i lumtur për rezultatin, se si shkoi ndeshja, ishte ky rezultati drejt i fushës sot përballë kryesuesve të kampionatit? Normalisht një ndeshje shumë e vështirë, besoj që e kishim përgatitur shumë mirë edhe mundesh të punojmë më shumë se gjithë ndeshjet e tjera, pasi Deliu nuk është një mbrojtës i djathtë tipik dhe mundesh të ndihmoje Deliun si në fazën defensive, por as shumë në fazën ofensive.
agresive. Mund të them që kemi bënë një ndeshje shumë shumë mirë, edhe rezultati besoj që edhe 3 pikë i meritonin, por edhe një pikë nuk është keq. Mendon që do të jetë Tirana pjesë e Final Four-it, duke qenë dhe se ka dhe dy ndeshje të bërë të vështira përballë Skënderbeun dhe Dinamon? Shiko, ne kemi të gjitha kapacitetet, jo vetëm për Final Four, po edhe të synojmë më shumë, pavarësisht të ndeshjeve që kemi bërë, nuk kanë qenë ndeshje të kënaqshme, po grupi është, lojtarët janë, ka lojtarë me eksperiencë, ka lojtarë që kanë fituar titull më parë, edhe gjithmonë do besoj deri në fund e kjo ekip, pasi ka marrë Tirana për objektiva më dhore. Po, nëse ka pyetje nga studio? Ardi? Jo, un përveç se ta komplimentoj jo vetëm për golin, po edhe për rendimentin që juve dhatë në këtë ndeshje, do të doja të dija çfarë ndodhte te Tirana. Po themi, kot po pyes, çfarë bëni ju lojtarët më me grada për atmosferën te Tirana, për Najdovskin, po themi, për ta bërë përsëri një pjesë shumë të vlefshme të skuadrës Najdovskin. Shikova, profesor, është lëdur shumë për çështën e Filipit. Nuk besoj se ka çështje Filip fare në ekip. Filipi është shoku jon, ne me Filipin rrim, shpenzojmë kohë, pavarësisht shpjegimit që ka pas vetëm me eksperiencë që mjaft mirë din ta menaxhon situatën dhe çuan deri nuk po ndjen më çuan deri po ndjen pjesë e ekipit ose po ndjen sikur lojtar me eksperiencë, po si gjithë përkrahen tonë kanë edhe besoj që na ludim edhe kjo gjë është zmadhuar shumë. Po, Neville. Jo, komplimente vetëm që reagua dhe morët një pikë. Sa, u mendoj, si e shef të ardhme në skuadrës, kur duhet të filloni, shënoni mbi të gjitha, sepse realisht keni shënuar, në dy skuadrës që keni shënuar më shumë, ju edhe Ignatia, po mos pësoni mbi të gjitha, po edhe duhet të shënoni më shumë me cilësi dhe kualitetin që keni. Shiko, profe, grupi shpeshe ka qenë i limituar, pasi dëmtime ka edhe nuk parim që t'jemi qita ndeshet gjithë bashkë. Normalisht më qëtarë sa jemi, ne po mundohemi që t'i zgjidhim ndeshet si në mënyrën individuale, po dhe gjithë bashkë si grupë. Edhe mundimi dhe sforto shumë e madhe, po ndonjëherë futbolli është i tillë që nuk t'jep ato që meriton fund. Mirë, Abaza, i faleminderit. Suksese në vijimësi që me Kristal Abaza, një nga shtyllat e Tiranës, e cila një Tiranë që është me 36 pikë bashku me Dinamo City dhe që është pikërisht aty. Është një klasifikim nëse e shohim prapë përsëri një kampionat, do të kemi edhe 3 ndeshje nesër, është një gare çmendur reale, ku çdo gjë mbetet e hapur, vazhdon të ngushtohet dhe kjo në një lloj mënyre i bën mirë garës Nevil. Absolutisht. Patjetër. I bën mirë garës, madje i bën jashtëzakonisht mirë, pavarësisht interesave, kontestimeve, pozicionimeve të klubeve që kanë objektivat e tyre respektiv, rezultatet e deri tanishme, të paktën edhe këtë javë fundit fazës tretë, po japin indicie të forta për një fazë të katërt, po kaq të fort, le të themi një paralele e që me vjet ku përcaktuar çdo gjë në fund. Vërtet. Është një gare, për mua është një gare bukur. Me gjithë nervozizmin që ka brënda që si e post ndeshje, janë disa grupime ekipe, si që është treshja e parë, që ka një distancë sigurie me tjera, dhe janë edhe, është një treshja e dytë, si që është dhe treshja e funit. Paja ishte drejten edhe Kuksit, që të luftë e dyrin fund, kur i ka mundësit matematike për të bërë mirë dhe për shpëtuar sezonën. Për shpëtuar sezonin, sepse i ka mundësit matematike, ne nuk e ishim dot, e rithemi erë pasere, po duke qënë se ajërnohet klasifikimi dhe jemi po këtu me ndeshen, edhe pas kësa ndeshje, gara është për sëri e bukë, ka fituar Partizani sot, shojmë që do të bëjë Vllaznia nesër, Ignati është frenuar pak, nuk ka umbur në aspektin e kampionatit, Vion është ndeshja e 6 pa fituar, duke ishur kupën, suksesin kupë që është një kualifikim vete, po në kampionat. Po prapë, dhe unë shikoj kjo renditje dhe kjo ngjeshje që ka ndodhur dhe këto grupime që Nevili i përmëndi, tregojnë edhe gjendjen aktuale të skuadrave. Çdo skuadrë ka marrë atë që ka merituar. Duke filluar që nga skuadrë e parë, Ignatia, që me këto rezultatet barazimet të një pas njëshme, ka stopuar atë e curin e saj, atë distancën që kishte deri në mezin e fazës të tretë, dhe ka ngjeshur skuadrat, ka një ngritje Vllaznia në renditje për shkak të asaj që Vllaznia ka bërë, për shkak të atyre fitoreve resht që Vllaznia ka bërë,
është aty te dera Skënderbeu për shkak të formës që po kalon dhe të skuadrës së mirë që ka dhe Tirana që nuk po e bën dot atë vazhdimin e ngjitjes dhe plotësimit me ngjitjes me treshen siç ishte në dy fazet e para. Dinamo që pak a shumë i ka marrë xhirot dhe Laçi që me një fitore nesër me Kuksin që në letër është e mundshme i bashkë ngjitet këtyre skuadrave dhe bin garën akoma shumë më të fortë. Mirë, do ta mbyllim këtu, natyrisht marim, bëjmë pak një restart në pak orë, sepse do të ritakohemi përsëri bashkë në mbrëmje në orën 22:40, ku do të ndalemi gjatë, jo vetëm në vitin e ardhim, po edhe me ftuar tjerë në, le të themi, në këto dy takime të sotme në Abisnet Superiore, po kështu edhe surinë e kategorisë parë, do të shohim edhe Moviolat me pregjën në mbrëmje, në, le të themi, për t'i dhënë një përgjigje akoma më specifike dhe më teknike dhe të Tovës për kontestimin që kishte në rastin e Imet Metërshit që çoi në rezultatin 1-1 në këtë sfidë sotme, por edhe për tematikat të tjera. Ju pres në 22:40 në skaner, po sot këtu në MCN. Ndajemi bashkë me Superioren dhe me takimet e tjera të kësa jave, do të shihemi nesër, por fillimisht takohemi në mbrëmje. Miropafshim.